Me siguri keni dëgjuar për njeriu besnik të Stalinit, vrasin e pashpirë të gjakatar, Lavrenti Berja. Shumë prej antarëve të byros politike i tmerroheshin një lloj si Stalinit. Kjo ishte arsyeja që organizua me shpejtësi një komplot vdekjeprurës kundër tij. Ai cilësoi si një nga njerëzit më të rryer në vend. Në qershorin e vitit 1953, Berja, kreu i policisë sekrete sovjetike, arrestohet nga Nikita Hrushovi dhe antarët e tjerë të byros politike. Berja ishte shefi më i gjatë dhe më me ndikim i shefave të policisë sekrete të Stalinit, gjatë dhe pas luftës dytë botërore. Vetbesimi Berjas në pozitën e tij pas vdekjes Stalinit e bëri atë të nënvlefësonte antarët e tjerë të byros politike. Gjatë grushtit të shtetit drejtuar nga Nikita Hrushovi, Berja u arrestua gjatë mbledhjes byros politike dhe u akuzua për tradhtit lartë. Pas marrjes në pyetje, ai u dërguan në bodrumin e zyrave të policisë sekrete dhe u ekzekutua. Po kush ishte ky njeri dhe çfarë përfaqësonte? Historia botërore ka gdhendur në kujtesën e kohës gjymat e shkaktuara nga njeriu i neveritshëm i Bashkimit Sovjetik. Ekzekutuesi Stalinit, i cili pëlqente jetën luksoze dhe vajzat e reja, Lavrenti Berja ishte përgjegjës për krimet shnjërzore të njerëzve të panumur. Stalini, kur e prezantonte tek udhëheqësit e huaj, thoshte: "Himmler im", duke bërë Berjan njeriu në dytë më të fortë të Bashkimit Sovjetik. Të dy flisnin vazhdimisht në dialektin georgian, duke irrituar shumë antarë të këshillit politik, të cilët nuk kuptonin asnjë fjalë, por nuk guxonin të protestonin. Ishte një nga të paktët që mund të merrte pjesë në mbledhjet e këshillit politik me armë me vete. Luajti rol udhëheqës në spastrimin e mira kundër shtarëve të Stalinit, me mizori të pashembullta. Berja sillej si sadist, rrihte, torturonte, dhuronte gratë reja dhe ekzekutonte. Zyra e tij në pallatin e shërbimit në Lubjanka ishte e mobiluar me shumë kujdes. Atje i nënshtronte të arrestuarit në tortura të ndryshme. Teatri i brutalitetit i tij ishte gjithashtu Siberia, por skeletet që u gjendën në bodrumin e shtëpisë së Berjas tregojnë një vend tjetër martirizimi. Për tre dekada, së bashku me gardhën e tij personale dhe drejtuesit të NKVD-s, shpërndante terror, vrasje, dhunime, tortura dhe poshtrimi disidentëve, ishin një gjë e përditshme dhe e pështirë. Përveç pastrimit të armikut padukshëm të brendshëm, ishte gjithashtu përgjegjës për organizimin e rrjetit ndërkombëtar, spionazhit dhe kontrollin e vendeve satelite komuniste. Megjithatë, Berja nuk ishte fanatik i kursimit komunist, ndoshta ishte i vetmi antar i qeverisë sovjetike që vlerësonte luksin perëndimor. Qarkullonte me dy makina që ishin porositur nëpërmjet ambasadës në Washington. Përveç shtëpisë në Moskë kishte një pronë jashtë qytetit, që ishte pronë e kontit Orlov. Në këtë pronë kishte një fushtenisi, bilardo dhe salla kinemash, ndërsa kishte edhe një pallat afër Soçit. Veshjet e tij ishin mbreslonse, rrobat porositeshin Londër dhe Paris dhe ishte i çmendur pas kafeve të garave. Berja kishte dëmpsi për vodkat dhe shampanjat e Gjorgjis, nga ku kishte edhe preardhjen, edhe pse ishte i martuar me gruan më të bukur në Gjorgji. Ishte i papërmbajtshëm dhe nuk hezitonte të dhunonte ato që i rezistonin. Përveç vajzave të reja i pëlqenin aktorët e teatrit, kërcimtarët dhe gjimnastet. Pas vdekjes Stalinit, Lavrenti Berja doli nga gara e pasardhësit. Pas pak kohe do të dërgohej para gjykatës me akuzat rënda. Si përfundim u vra, disa vite më parë, të afërmit e tij tentuan të pastronin të kaluar në Berjas, duke kërkuar rehabilitimin e tij. Anatoli Okulov, një nga gjyqtarët, vendosi që historia ka për detyrë ta përmend Lavrenti Berjan si kasap. Vdiq më 23 vjetor 1953. Jeta i rezervoi të njëjtin fat si të viktimave të tij. Çuditërisht Berja cilësohej një politikan bolshevik, marshall i Bashkimit Sovjetik dhe administratori i sigurimit të shtetit, shefi i sigurimit sovjetik dhe shefi i komisariatit popullor për punët e brendshme në ndrejtimin e Josif Stalinit gjatë luftës dytë botërore dhe u emërua si zëvendës kryeministër nga Stalini në vitin 1941. Më vonë u bashkua zyrtarisht me byron politike në vitin 1946. Lavrenti Pavlovich Berja ishte georgian, si Stalini, i përfshir në aktivitete revolucionare nga adoleshenca ti dhe shefi policisë sekrete në Gjorgji në të 20-at e ti, a i mbi kjurish pastrimet e pamëshirshme të viteve 30, në rajon dhe arriti në Moskë në vitin 38, si zëvëndë si Nikolaj Jezhov, gjuxhi tetur për gjak, kreu i policisë sekrete sovjetike. A i zëvëndsoj Jezhovin, i cili u kilua me urdhër Stalinit, me sa duket me nxitjen e Berjas.
Berja, i cili vazhdoi drejtor rjetin sovjetik të kampeve të sklavëris, ishte i njohur për kënaqësitë e tij sadiste të torturave dhe shijen e tij për rrahjen dhe dhunimin e grave e vajzave të reja. Pas pushtimit sovjetik Polonisë në vitin 1939, ai ishte përgjegjës për organizimin e spastrimeve, si masakra në Katyn, e 22.000 polakëve oficerë dhe zyrtarë. Më vonë do të orkestronte përmbysjen e detyruar të pakicave nga Kaukazi, si kryetari në KVD-s. Një akt që u shpallë si genocid nga studiues të ndryshëm. Ai administroi njëkohësisht pjesë të mëdha të shtetit sovjetik dhe veproi si marshalli de facto i bashkimit sovjetik nën komandë në njësive fushore në KVD-s. Përgjegjëse për trupat penges dhe inteligencën partizane sovjetike dhe operacionet sabotuese në frontin lindor, gjatë luftës dytë botërore. Berja administroi zgjerimin e kampeve të punës në Gulag dhe ishte përgjegjës për mbikëqyrjen e mjediseve sekrete të paraburgimit për shkencëtarë dhe inxhinierë të njohur. Pas luftës, ai organizoi marrjen komuniste të institucioneve shtetërore në Evropën Qendrore dhe Lindore. Stalini emroi mbikëqyrës në prodhimin e bombës atomike, i dha përparësi absolute dhe projekti u përfundua për më pak se 5 vjet. Pas vdekjes Stalinit, në mars të 53-shit u bë zëvendës kryetari i parë i Këshillit Ministrave dhe kreu i Ministrisë së Punëve të Brendshme. Me këtë pushtet të dyfisht ai formoi një trojkë me Malenkovin dhe Molotovin, që për pak kohë u hoqi vendi në vend Stalinit. Një grup shteti nga Nikita Hrushovi me ndihmën e marshallit të Bashkimit Sovjetik Zhukov në qershor 53 largoi Berjan nga pushteti. Për arrestimin e tij Hrushovi siguroi në heshtje mbështetjen e figurave të tjera të fuqishme, përfshirë Malenkovin dhe i numur generales. Më 26 qershor, me sa duket në i takim të mbledhur me ngut të presidiumit, Hrushovi filloi një sulm të vrrullshëm ndaj Berjas duke akuzuar atë si një karrierist cinik, i paguar nga inteligjenca britanike dhe pas një besim të vërtet komunist. Berja u befasua dhe tha, çfarë po ndodh, Nikita, dhe Hrushovi i tha se shpejti do ta marrësh vesh. Veterani Molotov dhe tjerët hodhën një propozim për shkarkimin e tij të menjëhershëm. Para se të merre një votim, Malenkovi shtypi një buton në tryezën e tij, si sinjali paracaktuar për marshallin Zhukov dhe një grup oficerësh të armatosur, të cilët qëndroni në një dhomë aty pranë. Komiteti qendror kaloi 5 ditë duke bindur veten për fajsinë e Berjas. Rudenko, një prokuror me përvojë njohur mirë nga Hrushovi, u caktua për të siguruar që shefi i policisë gjykohej me shpejtësi. Gazeta Pravda njoftoi rënien e Berjas më 10 korrik. Më 17 dhjetor zyra e prokurorit Rudenko njoftoi se Berja dhe 6 bashkëpunëtorë të inkurajuar nga agjentët e huaj të inteligjencës kishin komplotuar për shumë vite për të marrë pushtetin Bashkimit Sovjetik, në mënyrë që të rivendosin kapitalizmin. U ngrit një gjykatë e posaçme, të akuzuarve nuk u lejua asnjë përfaqësim dhe asnjë ankesë. Ai dhe bashkëpunëtorët e tij u morën dhe u pushkatuan më njëherë. Gruaja dhe djali Berjas u dërguan në një kamp punë në Siberi. Ky pra ishte fundi i merituar i xhelatit Gjorgjan Lavrenti Berja. Faleminderit.